Ishte një befasi tronditse për të gjithë. Ndarja nga jeta e miku dhe kolegu ton, artistit të shquar Gjevdet Feri. Dua të them, dhe t'i drejtojmë Gjevdetit, Gjevdet jemi mirënjohës dhe të falenderojmë për punën, për talentin, për kontributin tuaj të çmuar në teatr, në kinematografi, në Akademinë e Arteve, por edhe për miqësinë tonë, qofshi i paruar, mërdjal, i qoftë edhe ujë i lehtë.